Si që thash, duke kërkuar që prokuria më zmohet instrumenti i politikës, besoj për gjithë është e qartë që ne jemi duke zhvilluar një, se më imi që betej politike në parlament, jenë dy kërkesa politike të rëndësishme për vendin, që ne po besojmë që në kundërshtim me kushtetutën, dhe mendoj që këtu organet tjera duhet të rezervuar dhe të jalen vendit atë që duhet, zgjidhjes politike. Kriza politike nuk zgjidhet për mes represioni dhe masave, ose shtetit policor. Bili Kosova ka përvojt madhe me të që këtu kriza politike nuk zgjidhet me represion, as me arrestimet të deputetve. Dhe unë në shqetsova shumë kërë ndëgjova lajmin që prokuroria ka kërkuar para burgim për zënë Dominika. Kjo veç sa e të cilën citatën dhe besoj që kjo askujt nuk i konvenon. Edhe herë apeloj që të organet të në të rezervohen dhe mos bëni instrumente politike, sepse në fund politika, ata duhet të kenë qartë se këta njerë që po i shtynë me bëni instrumente politike, në fund përgjithsinë do t'i lënë aty dhe askush nuk do t'i mbrojë. Po ne jemi këtu në protestë, si po shenë jemi protestë. Unë jam, besoj që jemi qartë, ne jemi kundër çfarë do ushtrimi dhunës, dhe në këtë rast kërkojnë nga policia që të, natyrisht, dhe ata kanë për obligim të ushtrojnë detyrën e vetë, duke rujtur institucionet publike, po jo të provokohet dhe të kalojnë një aksion ndjekje, si që i pomë pak ma herët. Ja ishte aksion ndjekje, nuk mendoj që policia du të abetë. Aja dhe ka obligimit i ka detyrat kushtetuse, dhe aja duhet që ndrejmë randa ligjit. Dhe të mas filloj gjuetin, se që ka pomë sot kishtë një loj gjueti e pa nevojshme. Shpresoj që ata të ta kuptojnë këto dhe ata të mos... Policia duhet ta dinë që këtë problem politik nuk mund me zgjidhë në përrugica. Problemet politike dinë ku zgjidhë në kështë që i apelaj të zbatojnë në randë në detyre religjore, në kështë që apelaj dhe të qytetarë, që duhet ta kuptoj që policia ka detyre në vetë dhe të mos të në tëjmë me ushtru detyre në vetë, si që garanta liqi. Është kjo kërkesë edhe për këta protestuzën? Natyrisht, në tashë të gjitha qytetarë, duhet ta kuptoj policia ka detyre të reda ligjore. Dhe nëse këta kanë vendosë që me gjithë kusht me implementu interesat e Serbisë në Kosovë, kjo mund të bëhet vetëm pas arrestimit të se cilit deputet të opozitës, se cilit aktivist të opozitës, praktikisht komplet opozitës në Kosovë. Nëse këta janë të gatshëm me e këbo këtë qmim për Kosovën, atëherë edhe ne jemi të gatshëm u sakrifiku dhe në fund. Kjo qështje nuk është qështje që diskutohet dhe negociohet. Ne nuk kemi thirë protestus, ne kemi thirë manifestim publik me datën 28, edhe gjithë medjave, edhe gjithë aty në kritikve dhe në mbështetësve, ju thëjmë që me prit me datën 28 për me pa fuqin në numra të opozitës. Kjo sëtë është mledhja aty për atyshme e strukturave drejtuse të subjekte për të regu që ose do të lirojnë gjithë, ose do të në arrestojnë gjithë. E unë menojnë që ata së mundë në arrestu gjithë, po do të lirojnë gjithë. Deri sa të lirohën deputetës. Ska më normalitet, as një orë të ditës, natës.